Pa, apet unë s'kam besim për qëti Skizës, shqipe, nuk kam All right, besim. Skizzo, once we get back to camp, why don't you let... Oh, What are you doing? ah, ej, Sorry, brother. This is the only way. Wo! Wo! Sa thash o bro, nuk i besoj pasha Allahun. Këthen. Oh! Kloshari! Mike, look, I just want to say, Ah! Oh, shqyqyr. Oh, shqyqyr. Oh, oh, qyqyr. Oh, qyre. Mirë mëngjesi, mirë mëngjesi, Shqipe. Në loj, po me nej, se për ju në ashtë unë not. Mirë mroma, mirë mëngjesi. Shqipët e mija, mirë se erdhët të një epizod i ri i lojës Days Gone. Shumë faleminderit, Shqipe, për pëlqimin, se ja bona kështu si italiante. Faleminderit shumë për pëlqimin, Shqipe, të kësaj lojës. Tash s'po thon faleminderit, kinse është loja jeme kjo që unë e kum marru, po thjesht aq shumë pjesë kum bon, Shqipe, pjesa e 9 është tash, imagjinoni, pjesa e 9 edhe po ka aq shumë pëlqime, aq shumë, nuk di, shumë faleminderit, Shqipët e mia, besoj që tash edhe ju po e kuptoni storyn e lojës. Mirë, po Shqipe, që ky ka më konë besoj një epizod interesant. Kum thonë edhe për atë tjetrin qështu, po se kum dit, a kena me shku me shpërthuj që ata shpellat, a kena me shku te Sara te gruaja, nuk e kum dit. Kështu që, Shqipe, ndoshta në qëtë video mos rastësisht po shkojna po e gjojna Sarën, gruën e këtij, nuk e di, mirë po rastësisht. Gjithashtu, Shqipe, ke super grafik jena to e po dhe ju, Shqipe, meriton me të vërtet me bo like video na, kështu që ju kisha thonë, Shqipe, maze s'ka shans, e di që s'ka shans, mirë po nuk i djetë fatet. A ka mundësi me i bo 4000 like kanë qëtë video? E di që nuk është pjesa parë, se zakonisht në për pjesë të parë bon shumë like-a, tani të shku të pjesa ma vonë, njerëz të janë nisën me up interes. Mirë po, Shqipe, kush ka mundësi me bo like, Just wandering around. për me dit, vetëm shifni, bro, çfarë grafik. Normal, pak edhe unë ja kom nrejq, amo, a din, apet është e veta ma shumë, qysh me thonë. Shqipat e mia, s'di qa me thonë për këtë lojë, ka me na mërzit krejtve kur të kryet. Nashta dikush thot shyqyr që u kry, po ta ulon ti mërzitet shumë në për loja me story. Kështu që, shqipët e mia, më fani që e zgjata pak me fol, ma bëni halal, bro. Atër ta shumë qa kena me bon. Kena pas misionin, aha, me shkue te kjo gruaja jeme, po mëne, jo te gruaja jeme, po te misioni saj. Okej. Edhe të një kish. Normal, shqipa, atje nuk është gruaja jeme për një me aty, mirë po ndoshta mos ka diçka, di nuk i dihet, shqipe, ka mundësi na i sen gjojna. Mirë po pare se më nis, shkojna, shqipe, edhe ta mushme me benzin për shkak se Deacon St. John, this is Lost Lake. Iron Mikey. Yeah, Mike, this is Deke. I heard you tracked down Hart. I was hoping you'd bring him in for trial. Well, sorry, Mike. Let's say the Swarmers had other ideas about that. Oh, shit. Ricky didn't tell me that. Harp wasn't the kind of man you ever turned your back to, but he didn't deserve to go out like that. I guess not. But then I guess Dan Lane didn't deserve to get shot in the back either. Point well taken. See you, Deke. Iron Mike out. Here we go. Never gets old. Okej, na thirrë, shqipe, opa, më falni qëto. O bro, në kam edhe këtu pluma, o vlla, që qëtu kam pluma. Që? Ada Tucker to Shife. Deacon St. John, come in. Deke, you out there? Ah, okej. Hey, Tuck, you got a job for me? Okay, I'll swing by. Deacon out. Okej, më thirrë edhe kjo plaka, shqipe, tha e kam një punë për ty, okej. Ta shojmë qa ka që tu, shqipe. Deke, where you at, brother? Buzeri, Hey, okej. Boozer, I'm heading up to Marion Forks Marion Forks? What the hell for? Because I decided. Hell, it's like you said. I've mourned her long enough. It's time to say goodbye. You heading to the church? I don't know. Yeah, maybe. Jesus, Deke. Covering fire! It's the last time, Boozer. I swear. Deacon out. Oh shit, Raiders, and they're holding someone. Vesh pak, që kjo nuk është pjesë e lojës, pjesë e storit. Janë të luftu dy grupe mes vete. Copeland, Deacon St. John, come in. Deke, you out there? No, you don't. Hey, Cope. Yeah, let me guess. You got a job for me. Okay. I'll swing by when I get a chance. Deacon out. Here you are. Okej. This is Radio Free Oregon. The truth. She'll Nope, not in the mood. Më thirrë shqipe edhe ky kopi, e ka dhe pas ka dhe ky një punë për mu, okej. Shkojna na qëtu tash që na tha për grun teme shqipe ta shojmë. O, vetë gjithë ku po ka shqipe më tërgani koment, apo a jeni be me nxitu e prit momentin. Me gjithë diçka për grun teme, sa i Briani bro, ai kur gjonë s'm ka tregu. Far qeni o bro. Më shpeka, o, dikush mas meje. Kush pas ka një kish, mërë? Pas ka njerëz. E pse ku morë dhunë qëtë? Clear the squatters. Më shpeka, pas ka. Oh. That all you boys got? Hey, what? Men come. Here you are. Okej. A. Pi kujtohet apet gruja vet. A, në kish! Mos pi kujt. Ha, gjena. Mos pi kujtohet si kur rosa jeme shqipe kja koka. Sytë e kaltër edhe bjond. Mos pi kujtohet kur jenë martu. Ndoket, a din në kish. Qe? You've each prepared your own vow? Urime! Well, traditionally, the groom goes first. I'll go first. Qështu shqipe unë edhe pak. Edhe pak shqipe edhe një. Një muj, dy. Po, edhe 2 muj e. Edhe 2 muj e 6 dit. Deacon. I'm so sorry that no one came. I guess we really pissed off everyone. On both sides. Kërkush s'pas ka ardhë këtu në ceremoni. I mean, not everyone. Bozeri veç ka ardhë. But I want you to know that that's how much you mean to me. That I would give up anything for you. Anything. Shumë pedo kjo këtu. Te për pedon kjo. This ring is a symbol of my love. And it is precious. It has no beginning and no end. Valla be. I love you. Valla be dikën. Opa. Ha! Ha! Opa! Pas pa na lini mu knaq be bilet me nej për grun teme se marrë roba. Ah, ku shoh më ky? Church. Fire! Fire! A ka mo? Ik një lem një rat. This ring is my promise that I'm always gonna love you. And I ain't ever gonna leave you. You may kiss the bride. Oh, wait a second. Here, you can have this one back. Ah, që But këto? only if you promise to ride me as much as you ride your bike. Well, I now pronounce you man and, well, wife. Okay, I'm gonna just go. Që shqipe, shoki, i vetmi shoki ka ardhë në darsëm, a pëshe? Get a room! Shka ik në dhomë, pi thot. E, çka me bon tash? Kështu jeta. Pa dhe buzeri s'ka grue. Don't worry. This is never gonna happen again. Kur s'ka me ndodhë më që kjo? Po dën me kall kishën. Kësha me thonë shqipe nën stop i ma men të gruja vet. Dhe qysh, normal, çdo njeri i man, sidomos me ndodh në fatkeqësi që i ka ndodh këtij. Booze man, you there? Yeah, Deke, what's up? Okej, e thirri buzerin That little tha. church, the one Sarah and I got married in. Well, I found a couple of assholes trashing the place. Wish I'd been there. I'd have helped you kill them all. Messing with Sarah's church. U, kjo çka bërtet. U, kjo çka Yeah. bërtet. Anyway, just checking in. O, Deacon që kjo është ajo çka bërtet, o bro. Tash ta kallzoj në ty se në ty ben ke bërtit ti mo. Në ty be ke bërtit ti mo. Qështu ka bërtit Addie, you there? Lost Lake Infirmary, can you read me? Deacon, I'm here. Addie, good, good. Look, are you gonna be around for a while? I need to see you. Is everything okay? What's wrong? Look, nothing. I'll tell you when I get there. Deacon out. Okej, i tha shi për ky buzerit Edin e thirri, atë zezakën edhe i tha a ka mundësi i tha be me ardh, po do me fol diçka me ty, nashta u ka mërzit të shqipe. Okej, të kthejna pro, aha, me shpak. So po më ishna me bo fast travel, pse mër? A mujna tash me bo? Jo. Pse? Po thot jetë duke luftu, me kanë jam të luftu mër? A, mos ka zombi offer. Deke? Hey, we got a job for you. Ricky, hey, okay. Yeah, I'll check in. Deacon out. Po që pse po më thot kia si offer? Okej, pas tash i për punë, atë jemi për çka shpejt të... Ah. Është pak, duhet me prej derisa të pastrohet vendi. Okej, tash a muj me bo? Po. Çka shqipe njëherë, se duhet pa tjetër me shku edhe të këta, të kopi edhe të e plaka. Tash që kam për mu. Se mu në shqipe mu lidh në histori interesant, për shembull mujnë me ma myt këtë plakën. A den? Amo, interesant be pse për shqipe këta të kshi, krejt. Si kje plaka, si aj kopi ftyrën e djegme, si Iron Mike, që ta liderat e kempit, a pju duken edhe ju shumë tegër, të ftëft. A den që qëta që e kanë kempin dorë, që janë si lidera. Hey, Deacon, right? Shumë diqysh tash, për që edhe kjo plaka ka jerë mbërtit ke. Se di bro qa kanë këta kështu. Deacon, Vetëm thank ai ri- God. What's wrong, Tuck? It's rippers. More goddamn rippers. Oh, good rippers. Okay, where? They keep coming over the Ironview Pass. Now they've set up a camp along Bear Creek, just south of here. I'm afraid, Deke, if we don't stop them, what's gonna happen to the hot springs? I don't know. I get it. I get it. Don't worry about this, Tuck. I got this. Okej, riperat shqipe. Riperat po thot apet na kanë sulmue neve. Edhe po tut na po thot se qëto afër mujnë mu kon. A, këni të rrej mër? O kloshar! Mos më, mos jetë marrë Lizën. A jo. Qaj do bo mër vlo. Work hard, they'll leave you be. Shefe ti shefe. Valla shqipen kësi raste s'ki qa bëjnë shë bro. Tash apokalips gjithku, ose puno, ose... Ama unë e shqipe, qëfar njeri jam? Një tralet, më kish ndodhë që kja njejta mu, unë e kisha ik si kjo vojza. S'kisha nejt me më torturu këta mu që shtë me më bo sklav. Kisha ik për këti kempit, edhe pse e kisha di që e ma pet në rrezik për zombeve, mirë po, s'di, kisha shku në ashta qatë nalt në kutër. E kisha mit naj kaproll këtu poshtë. Pas, ose e kisha prit që ton kur ta zë gjumi që ton. Edhe, okej, më falë shqipe që po foli ka jerë shumë. Atër që koko ka ky, afër shto. A, që ta riperat. Shqipe, më tërkëni komente a pikini i not që ta ripera, bro. Dhe qysh, apo ju shkaj nerva, vlla. A din, mu për veti, ma të kshi se zombit këta po më duken. Se bile zombit po janë budall, ashtu kështu. Amo këta... Këta s'janë zombi, këta janë njerëz sikur unë, vetëm që janë prej. Pastaj duhet me shku me këshyr edhe buzerin çka ka shipe. Se më ka thirrë edhe buzeri, ka thonë mu taku. Ah, çe ku ku kanë. Hey, Tuck, I'm at Oh. that Ripper camp, and it doesn't look like there's too many of them, so, must be a scouting party. Okej. Kill them all, Deke. Yeah, Tuck, you don't got to tell me. St. John out. Harper's my friend. Lost an arm because of you bastards. If you want to rest in peace, I can help you out. Oh, dy vetëm një. Oh, që mra lo erdhën. You want to get low? You want more scars? Yeah? Get low, you son of a bitch! Edhe një. Is that low enough for you? Pikonte. Keep moving. Hey, you want more scars? Yeah? Get low, you son of a bitch! Okej. God damn rippers. Rest in hell. Është pak çka po më thot, çka po më thot që tu? Aha, okej. A repera të nënës. Better to light one candle. Okej. Atër po kthejna te ky. Ta shem ky fytyrë djeg me çka ka shive. Edhe ky 100% më thot për naj Oh, s'pas na benzin mo. Kuku. Ah, që, ja nisi me më thonë shipe loja që s'ka benzin. Që s'pas ka benzin shipe s'po ec, a mo muj unë qështu me kom, me shtyn ka pak. Aha, sa inter, a mo shiqyr që jem këtu të kempi se qa kisha bo mu konë. If it ain't my best customer. Hey, Manny. Okay, man. Okej, që ta këshyri qa po thot ky. John. Hey, Damon. Deke, oh, you're not gonna believe this one. I don't know, Cope. I've seen a lot of unbelievable shit these past couple of years. Try me. You remember the anarchists? Came through a year ago, maybe more, killing anyone in their path, leaving their little piles of stones everywhere they went? Anarchists. Yeah, we had a couple of run-ins with them back in the day. Well, they're back. Two of my people stumbled into their camp while out hunting deer. Only Bender made it back. She said it was anarchists. Each of them had the symbol painted on their face. Jesus, where? Where does she see the camp? I'll mark it on your map. You find them and kill every last one of them. We got enough crazy up here dealing with rippers. Don't need anarchists moving back in. You get that right. I'll find them. Anarkista? Ha? Hey, Deke. Okej. Me shku do anarkista me myt. O, që të tre misione i pas ta menjërë. Okej, vesh pak. O, këtu nalt i pas ka, ha? Okej, ate për shqipe. A, edhe që tu janë ata hordet. Shqipe? Apo dëni ta ulonti me i myt që ta hordet që janë të që këtë treni. Ama për të një edhe ju shqipe që e bëni like videon. Kush se ka bo? Se që një post na me shku. Okej, shqipet e mia. Pa t'ja kaj nonën, edhe me myt apet e bëj. Oh, kuku non. Oh, kuku non. Okej. Dhe me thonë, okej. Oh, bese stup na I better unë. get back, so. Ah. Okay, I gotta just turn this in and tuck. Tucker. It's done. Did you get them all? Yeah, Tuck, I got them all. Isn't that what you're paying me for? Sorry, it's just. This is the third time they've come up here, attacking our camp, taking and killing that poor girl Lisa. We have to stop them, Deke. We have to. Tuck. Son of a bitch. Listen. I've been Iron Butte and, I've seen part of what they're building. What? When? How did you? No, it doesn't matter, but trust me on this. There's too many of them. Hundreds, maybe thousands, and if they decide to come north, you ain't gonna stop them. Kush më You ky me just ain't. motor? All right, so just keep doing what you're doing. You kill any that cross the border, and that's gonna let Carlos know that he ain't moving north without a fight. That's the best you can do. St. John out. Damn it, Marauder Patrol. Oh my God. Oh, pluma. What the hell happened here? I wonder if they left anything worth the effort. O, nonën. Oh. Oh my God. Ku, ku. O, zot një mëm. Okej, shqipat e mia. Pa ball mërza pa ta dhi Radio Free. Oh, hell no. Që le I'm not goja. gonna listen to this bullshit. Unë në zavol... Hebe shqipet, unë në zavol temi këta që 100 herë që to janë në shqipe ata hordet, amo nuk jenë hordet e mdhaja. Amo, kogja shumë ko. Nuk janë ata këtë mdhaja që se hordet e mdhaja janë taj vendi ku janë ata drun që e kum tregue. Amo vetëm pak të mushna me pluma. O, ja nisi edhe Okay, muzika. Here we go. Shqipe bënë një like video. O, e posta këtë armën. Sniping. Na, unë do të me pas ato. Ato shqipe që ka plot pluma. Na, bro, së në muj me këtë armën. Okej, a din çka po bëj shqipe? Po kthejna. A mo peshty videon, okej? Po kthejna pe ndrej armën. Okej, erdha shqipe apet këtu që ju thash, edhe vesh ta ndrej kalloshin shqipe. How's my favorite bounty hunter? A, vesh pak. Hey, Okej. Blair, how are things in the gun trade? Ë, dhe me thonë të lockeri special që shqipe. Jo AWP-n po peqes këto që ka plot pluma në to. E pastaj e ndrej apet, okej? Mazit vjen puna për me orë këtu. Dhe me thonë unë e kam qëto, okej, mirë është. Tu, okej, shotguni s'na duhet. Vesh pak, vesh pak, vesh pak edhe njërë ktheu. I got all kinds of Ë, stuff. të marrë vetëm pluma, Good choice. se kanë me mu dosht. Okay. Okej, këtu kësi suppressor. Oj, shqipe unë luftë e madhe, bro. That should work. Amo, po kam qef ma mirë ditën me shku ati, okej? Yep. Jo natën, se natën ka shumë. Ai paramendoni edhe ditën ka e le mo All right. natën. Hey, Shkaj t'ja Deke, fus gjumë shqipe be shpejt. safe. Ta o lon ti ka morë zemër. A dhe a dini shqipe pse, se që aty brenda ka asi jo bro. Ka i shqipe Looks like Boozer asi says. neuro injector që muj me rrit staminën ose fokusin e këto senet. E unë po du me rrit staminën shqipe. Për shkak se stamina është ma e rëndësishme këtu. Puf, okej. Atër shqipe pështoj videon tash deri sa shkoj atje. Let's go. E shqipat e mi, atër jena të u kthy të vendi atje. Shefe këto, shefe këto, ik më mos na lodh ti. Atër shqipe, bëni gati se qëtu është kogja e vështirë shqipe. Mirë po, ta lon qëtu motorin, bile e kam qëtu edhe këto. O, ja nisi edhe shi. Ta sha, a janë atje? O, qe? O, shifi. Okej, ta shqipe kam në një ide. Vetëm pak ta bëj lojën save. Vesh pak ta bëj save. Vesh pak ta bëj save. Okej. Atër, let's go shqipët e mia. Ta she vetëm a kam molotova. U, pas na dhe bomba. Bëni këtë molotovat craft, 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 bëni. Apet, apet, bëni craft. Bëni craft, a, këta bombat së po musha. Okej, kam granata. Kam granata, okej, mirë është. Oj, shqipet e mia. O, a dini sa ka i shqipen që të vagonin e trenit, se ju po menoni që jenë vetëm qata. Dhe me thonë që tu është e musht, krejt që kjo është e musht me ta. O, zët sa lezet shi po bjen, amo nuk ka lezet tash për momentin, tash on kiamet. Okej. O, zët, vesh pak muj shqipe me qëtë farë sendin, me Could make E shfry- something out of this. Muj me shfrytzu që ton të kuqen për mi myt pak. Edhe ta marr shqipe këtë që të... O, zot sa shumë. Okej. Vesh pak. Ata besoj që ata besoj që kanë me ksy që aty poshtë. E unë ta lon që ton që tu. E tash, o zot i madh, o zot. Okej, vetëm pak. Ta vlant merr frym thellë, vllachko. Merr frym se ti e baba në çdo lojë, si të mos në horror. Okej. Shqipat e mia, tash na e qes me një kësi që i bën zon këtyne. Oh. T'ja qes flokat. Oh, sa shumë janë të kësy. Here, catch! Ik, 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 ik. Okej. Back O, here. no, no. Ua! Look out! Ah! Oh my God. Pasha zotin i ku myt, ej. Vetëm pak, vetëm pak, dil, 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 dil. Ka shqipat e mija, pasha zotin e ku myt. Amo, ju tha shqipe, këta janë vetëm të vogla shumë. Këta janë shqipe horde diku 20%. Për derisa nuk i del energjia kuqe mbi ekronin tem, atë kjo është easy. Amo, menova shqipe se do jetë ma vështirë, amo, a e vrejte shqipe plonin e taulontit? Nothing like scrap. Ploni shqipe ke, e gjujta ato që ka bën zonë, pastaj gjujta plot kësi. Okej, tash na duhet shqipe me inq aty brenda për me dhejz gjeneratorin. E gjeneratori shqipe dhejzet, ah. Duhet me shko me marrë kontën e benzinit. Edhe me gjujt për mi aty. Okej, tash pe kuptoj. E në qofë se shqipe une për shembull nuk i kisha myt ata hordet, e kisha shku për shembull këtu me dhejz agregatin, këtë më kishin inë këtu. Po shyqyr që e bona qatë plan. Okej. Ta gjujna qëtu. E tash na do të me gjithë një rrugë qysh me yp aty. A ka naj rrugë se? Vetëm pak. Pse shqipe mos me yp këtu, kur e kena mundësi për? Pi që aty nalt, po pi ka me yp aty. A, vesh pak, mos du që të makinën me shty? Rasisht, a, po. Se ma murë menja ma ziket e rruga qëto. Vesh pak, qysh nuk po fshet makina mëra son lera. Bro, makina më konë të parë në shtirë me ecë, po s'e di. Okej. Atë. O, bre. Far bëdall jam. Tash shefe be ku i bëjnë të flliqtin në shqipe, shto brenda e bëjnë të flliqtin, që tu hajnë, që tu pinë. Qa s'bëjnë aty? Oh, here we go. Bele me qatë rrugë shqipe ka të kthejna ka shpia e kena edhe një qësi nero tjetër, kështu që pse mos me marrë me qatë rrugë, a din? Ajde tash ta. Damn it. That's gonna bring them all down on me. Oh, ku marru mikrofonat. All right. Now let's see what they got there. Ku marru mikrofonat mi mbyll, aj. An injector. Nero had all the good shit. Okej. Pjarro se shqipe staminës. Okej. Yeah, that's the stuff. O, sa ka nardh. O. Ku qaj ku m'bo vetit. Mikrofonat o desh mi prish. An. O, ky i madhi! Shife qysh po rrejen, o, po rrejen mes vete! Shife, shife, shife! O! Ku nonën ka ardhë më ky i madhi? O, dek mu! Oh. A, mikrofonin e non, ku be mikrofon? Okej, ku kon tjetre? Mikrofonat e nonës. Ku be qaj tjetre be? Okej, vesh pak që ta marrë motorën. Edhe një mër po thot që qëtu, o? Ajo. A, që mër ku koka? That's all of them. Yeah. Okej. Good old Nero death trains. Yeah, that was a real good idea. Okej, tash njëherë po shkona qëtu shqipe ku na qaj ky kopja, po kopi, e pastaj tu shku te poshtë, okej? Se që ne kena pas me shku na. O, kjo çka bërtet, oh. Ajo çka bërtet. Anarchists. Christ. Haven't seen you guys in a while. Goddamn anarchists. Let's see what you boys have been up to. How's this for a little anarchy, huh? Nope. You ain't. O, familjen. Man down! Down! O, piku po gjunë mërë. Listen! Pull back! Ma shpejt, ma bën e reload, mo. Reload! O, deka, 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 deka. O, ma shpejt. Nope, you were right. A, bërë sa të këshi kokan. Cope, you were right. It's, anarchists. You found him? Good. Got another report. They hit one of our supply runs coming down from Tumalo. Now you go in there and kill them all like they were roaches hiding under. Edhe dy. Okay, you were saying? You found him? Good. Okay, what were you saying? You found him? Good. Got another report. They hit one of our supply. Okej. Ma në fund mo. Ma në fund mo. Okej, ta këshyrë shqipe mos ka najsen të ky kempi. Okej, mujna me ikë. Cope, it's done. If there's any more of them, maybe they'll get the message and stay out of our way. Ku koma më zonit e ky kurthi. I hope you're right. And you just said our lane. Jo dhe sa Me bo me më kap edhe një kurthi. Us yet. Cope out. Yeah, don't hold your breath. Okej, ja kryta shqipe punën këti. Tash na po kthejna për këtu. Mojna direkt me shku atje. Edhe në që se na bjen shqipe në ndërkohë që qëtu naj punë, të që ky Nero, ose a di shka, ajde po shkojna shqipe edhe të që kjo Nero, okej? Mas jena ofër. Nero shqipe është me morë qatë shpricin. Amo e shty videon derisa ti mena, okej? Oh! Oh, deka! Uuuu. Ku ka kon një rrugë që du të me kësy e shqipe aty. O, se dita o bro. Edhe njerë du të me shku. A, që, a i në to e po shqipe? E nuk ki rrugë tjetër më duket për me shku, a? A peshe, duhet pi që tu me kësy aty. Shife helikopteri i Neros. Ua! Get out of my way! Down. More bounties. Okej, ajde ta marrë me një shpejtësi. Ta marrë me një shpejtësi për qëtu. Okej. Qa shqipe? Se për nyshe këtu sun mund është me ardhë në kom, nuk i rrugë për në kom me ardhë. Yeah. A den, që vetëm t'ja u tregoj shqipe, s'mun është. Që për shembull këtu është. A për këtu për shembull është për me yp, amo ky s'un mundet me yp këni. Asa nej s'ka rrugë. Është vetëm për me ksy poshtë. A për shih shqipe, që kjo është helikopteri i atyne njerëzve të O'Brienit. U pas ka dhe benzin. U sa mirë. Can of fuel. Super, tash pi këtu shqipe shkojna direkt te campi, a din me fast travel. GG shqipe, shumë punë të mirë kena bo. Edhe atje e morëm atë neuron injector edhe këtu. Amo tash s'po dia mja fut stamina sa mja fut energjis. Good. Si herë shqipe pja fus energjis, okej? Se energji kam shumë pak. Micro recorder. Another neuro injector. Good. Kësi herë shqipe pja fus energjis, bro, okej? Pi 80 vetë ashtë sa pe bën. An apple a day. Okej, dhe me thonë pi 80-ve e ka bo 125. Okej, boll, boll, mirë është. Okej, tash po kthejena pra te kempi. Po, kena shumë punë te kempi, shqipe. Tre misione mu kanë nasi. Një e Rikit, një e Buzet edhe e Iron Mike-it. Ta shem qa kanë këta. Të tre misionet që janë këtu shqipe janë tamam kësi misione kryesore. Njona ko ka bile qëtu afër me njerë, qëtu në të majtë. Okej. Ah, I like shi, më pëlqen shivi shqipe. Sidomos të përloja e dini gjithë. Tash ai ku i kem ky misioni ai Rikit ai Buze, se ja, ah, i Rikit. You got what you need? Yeah, Ah, everything yeah. I could think of. Let's go. Jena të shku ta ajo, me nre që atë farë rrymën. A dini shqipe që e kena lon gjys? Well, you sound pretty excited. It's the candle, Deke. What? The old saying, it's better to light one candle than curse the darkness. We've spent the last 2 years doing a whole lot of cursing. We get the lights on at Lost Lake, and that's lighting our first candle. Yeah, only one problem with that. Now what's that, Deke? Lights attract all kinds of nasty bugs, and they make it way easier for him to find you. Hey, we're here. Oh. Warmers. I was hoping it was gonna be clear. Nah, why would we have that kind of luck? Okay. Pos, I pos think ka that's all nërë of them. zombi këtu, pos ka nërë. Crap. Okej, apo shë, kena orë shqipe që që thash për me mujtë me e nrej që t'farë rrymën, a i në to pak u prish. Një maj po thot të Rikit për me yp këtu nalt kjo. Qysh minimum, O... Mos duhet me shku shkollë dhe lartë, a mos ka naj shkollë këtu. Ah, që me kuko kanë këta për mi vendos To komën? fix this thing, I gotta climb up there. Have you done this before? Nope. But there's a first time for everything, right? Right. Okay, come on, boost me up. A mo që aty nalt po është asi Right, një ready? se unë. Uh-huh. Asi... Two, three. Ah. If you fall, it ain't like I can catch you. Gee, thanks. I'll try to keep that in mind. Nice. Headshot. Get in there. There we go. Shit. Notes. I got him. Deke. I'm trying. Oh, Familje, nis po shihen ka po ecin. that's it. Ic po shihen. Atë bëjmë më nëri që ma shpejt. Se pa na vena i hordë dhe pa na dreqi. Aj nëriq. I'm coming down. Hajde. Well, god damn it. Well, that was fun. Yeah, we're gonna have to come out and do this again sometime. Yeah, I'll talk to Skizzo about getting some barbed wire around this. It'll keep the newts off. Yeah, sounds like the kind of shit job he likes to give me. You'll live. Come on, I gotta check something else out. Okej, e krytëm shqipe këtu. Ta shem ku bëna qënë kjo, po thot edhe një ven kena me shku. Opa, që që po s'kan donë në dy pjesë që tonë kuku. Që Allah s'na qënë kjo me naj ven apet mu zhvesh. Se kjo kogja, pi pëlqen dikëni, po dikëni nuk e tradhon gruën e vdekur. So, your old lady? Që, Okay, how the hell did... ma përmeni Not hard gruën. to put two and two together, Deke. How you lost her at that refugee camp. Ma përmeni The one gruën. north of Belknap. And then the last few weeks, we've seen Nero choppers in the air, and you were hoping for what? Miracle? That she was with them somehow? Something like that. But she's not. No. I'm sorry. Look, it's not a big deal, so let's just drop it. Okay. Ma përmeni grun shqipe kjo e dita, ju thojshe. Word gets around. Hajde ta shohim ma I'm pëlqo almost të rryma ready. tash. Power to the whole resort is routed through here. I pulled the breaker a week ago so it wouldn't short out. Okay. Ready when you are. Hë. Hajde ta shohim. All right. Let's listen up. Okay. Now, the past few months have been tough. Not gonna deny that. We're low on food, medicine, hell, pretty much everything. But we got one thing in spades. And without that, everything else is meaningless. That one thing is trust. Now, a while ago, we had some more drifters right into camp. Some of you said kick 'em out. We ain't got enough for ourselves. Some of you said we can't trust them. Tonight is proof of what I've been saying all along. We need everyone. I mean everyone who is willing to be here, who is willing to work, who is willing to help us rebuild. Now, for the past couple of months, Ricky has been doing just that. But she can't do it alone. She needs help. Tonight is going to happen because we welcomed a drifter into our camp. And we allowed him to earn our trust. Tonight, we take one more step out of the darkness. Here, thank you. Thank you. Oh my God. Hey, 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 I got a bottle of bourbon. S'pi pëlqen këti? Skizës. Good Whoa, night. hey. What happened? That's nothing. Come on, let's go see Addie. A për sheshi, për ky e majti një fjalim kinë se për mu, që njëherë s'm kanë besu këta. That was her. Oh, tash sa That was my interesant wife, yeah. me drita, ah, të në këto drita. Dumb question. I'm sorry, Deke. Ah, No, don't be. She's been dead a long time. Still, it can't be easy to get your hopes up like that, only to... I don't know. I wish there was something I could do. Well, there is. What? Stop talking about it. Okay. Okej, dhe me thënë aja majti shqipe një fjalim për mu se njëherë s'm kanë besu ata, po tash ku e kanë pasë sa punën ja kum bon. Gjithashtu që uh, ja kum pru unë e rrymën, se unë i kum një mu kësaj, Rikit e më thanë kinë se Addie? jam i... Addie! Oh, the lights are up. I don't think she's here. Addie, you here? E lypin atë zezakën pa e skoka këtu. Okay, well, strip. Strip what? Take your shirt off, sit on the table. Hey, look, it's nothing. Deacon, do you want an infection? Si me, po më kupë që këtë dikoni. Shumë me ka një stil që shera. Kjo bi thët se ko ka lëndu. E kjo bi thët zhveshu. E kjo bi thët për shka. Aja bi thët e ke ma icën për me ta nreq varën. Dëshish, ftyra këtij po më shtin me kesh çfarë gjeste po bën, bro. Dëshish, po të ka vdek mo gruaja, o. I may be an engineer, Deke, Pa, kur, but kur gjos that bën does në not blokja. mean aha, that I don't know how to treat a cut. Yeah, I never would have guessed the way that you were caressing those switches and circuits or whatever the hell you were doing. All right, this E ku lëndu mër ky? Kur u Might lëndu? hurt. just a little bit. Mos u Ready? lëndu që atje te Oh, Jesus. Okay. Really? No, I want to just wait for Addie to come back, Just huh? shh. Hang on. There. It's done. Big baby. See, I told you it was nothing. Yeah, you did. Ë, Riki be. Ë, Riki be. Ma më se burri martu më shky, ej. Le që i ka të gruja, Oh, wow. i martu më është. You really have been at war. Yeah, more than one. Shit, Opa. that's right. Where was this one? Afghanistan or the MC or after? I don't remember. What about this one? Ricky, I'm not sure that Që si burrë shqipe Merrni mësim ju vajzat, vajzat. Më falni, merrni mësim ju djemt. Qër, i ka dek gruja edhe merrni mësim. Hajgare shqipe, Gigi hajgare po bën ka pak. Well, I hear that Addie doesn't really like people messing around in her business. Yeah, I heard that too. What about this one? Ricky. Oh, që ky? Ej, pisi, ah, oh, që ta unë e thash, që ta unë shqipe, Married. si jam e martu me pi thot unë. Hë? Kjo është një ofert kinë se si jam e martu me, a pe din? Okay. Why don't you come back tomorrow and see Addie, and she's gonna tell you how great of a job I did. Ricky, Deke, it's fine. You're welcome. Po s'ka riz ky shqipe, dikoni, riz po s'ka, riz. Hey, Deacon? Maybe one day, stop and light a candle. It can get pretty dark and cold out there. Valla mër dik, vesh që ta nërsit, të kishe ik. Okej, do me thonë shqipe që që vrejtët ky dikoni shqipe po ka kogja dhimbje alo për grujnë e vet. Edhe Edi nuk e aty, aja zezogja. Kështu që po shkojna tash me këshyr shqipe Edi se a është aty. Edhe me këshyr me fol me ton, edhe me këshyr me fol me ton. Nuk e di pse, ta shohim. Ku është më kjo? Addie. Hey, Deacon, how can I help you? It's Boozer. Is he okay? Yeah, not well. He's not. He's not sick or anything. It's just, I don't know. Well, I told you that it was going to be a big adjustment. Do you have any drugs around here? Like antidepressants, something like that? No. Sorry. Okay. Wait. I heard about what happened. How we went after those guys who were killing those dogs. Yeah, and he nearly got us killed while doing it. Well, maybe that's your answer. Nearly getting us killed while doing it? Look, what does William love so much that he'd be willing to risk his own life? He doesn't need something to heal his body. He needs something to heal his soul. I got it. Ka ardhë me pyet shqipe. Ka ardhë me pyet për buzerin ky dikoni që s'është mirë ai. A din është të lidh që ke pjesa me ato që jem kon të e lyp buzerin ta je ferma. A pe dini që u kon të pi e të ec rrugës me myt vetin naj ku. E për që ato ku marrë kësaj mi thonë, kje po më tërgan, po thot, nuk është po thot që ti me diçka mund është me bo happy ato. Çka e ka në çka e ki në zemër, po thot, ose ai çka e ka në zemër. Qa i bjen, në që se zemra ti, tash qysh ti thot zemra, qysh ta ndjen zemra, okej. Atëherë këto kena kry shqipem do këtë... Ah, kena tash me shku me fol me Rikin, aha, okej. Shkojmë të folim me Rikin, vesh pak të mushna full me pluma. S'po di shqipe tash, a me morë qatë Deacon. AWP-n. Oh my God, Deacon! I heard you were the one who got the lights back on. Oh, thank you so much. Yeah, well, you heard wrong. It was all Ricky. She's the one that you need to thank. Ricky? I could kiss her. Just don't tell Bree. Kjo shqitësja shqipe po më thot kum të gju, po thot që i ke na i ke nërë shti rrymën. Unë i thash, jo unë e po Riki. E, po thot kjo e kisha puth, po thot Rikin unë. Okej, vesh pak, okej, mirë është. Yep. Atëherë shqipe na Don't be shkojna such a stranger. të folë me Rikin. Pa Hey, shohim se Deacon. Buzz, how you doing? Okay. Vesh pak mos u ka shfaq në sen këto. Jo. Okej. All right. See you around. Two dogs back. What? Where? Where the hell is he? He took off when he saw me. Jeremy followed him. I know. I tried to stop him. Jesus, where, Ricky? Jeremy tracked him to the old sawmill, said Two Dog looked like he was holed up in the abandoned Nero camp. Okay, I'll take care of him. I need you to bring back his knife. Wait, you need proof? Jesus Christ. Oh, fine, great, whatever you say. Don't let him get away, Deke. Who knows how many bodies are buried out there? Yeah, I got this. Okej, a apet kena me shku shqipe me njek një njere që. O, kuku, ka. O, o, jo, inshallah, jo, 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 You jo. buy something? O, inshallah son që kjo çka po menoj. Taj vendi ku jenë hordët më të mëdha janë loj. Inshallah s'kam punë me hordët. Inshallah s'kam punë me hordët. Do you read me? Alkai, come in. Damn it. Someone go out and find him. Check the dig site. How's it going, Tucker? Sure as hell don't miss your shit. Oh my God. Yeah, Hattie. Check this out. One of my patients overheard us. They might know where you can find a healthy dog. Okay, I'm listening. There's a small resort south of Sherman's camp. A bunch of cabins in the woods. You know the one I mean? No. Okay, it's off Santiam Highway. The same road you take to the old sawmill. And Ricky said she rode with you over there to see the horde. Yeah. That day you guys were gone all day. Damn. Oh yeah, okay, yeah. I know what you mean. Vesh pak. Vesh pak ta bëj lojën save. Lojën save. Okej. S'po bën. A. Oh my God. Track Two Dog. Kena ardh me i njek dy qenë. I'm at the sawmill, going after him. Vesh pak. Be careful, Deacon. Remember, there's. There's a big fucking horde here? Yeah, I remember. Thanks, Deacon out. Okej. All right, Two Dog, where you hiding? Okej. A një dy qenë, pa tash s'po di për çfarë qenë ka fjalën, o bro. Another MMU. Wonder what Nero left behind this time. A për një me qenë, kështu kafsha njërit qenë pi thëjnë. Vesh pak ka hyrjen mër vlla. Bro. Ku ha mo mi ka hyrjen mër, vesh pak. Edhe aja Riki shipe më tha, kujdes tha, se po bëjsh zonë. Se aty ka horde, unë i thash po, se e di. Vesh pak, qysh me i mrena mër vlla? Ku ko me bëj shala somnin hordet? Ah. Zbën shipe kur qysh me na një hordet, a? Come on, you son of a bitch. Po qka jena to lype bro ma saksisht nuk jam të dit. Good. You're not taking me. Ah, që ku kuka? Here he is. Two Dog, you got nowhere to run, brother. Okay. Që ku kuka? Ah. Ku shkaj mërë? Ku mërë? Se për na vinë hordët? Oh my God, ku mërë nunën? Ja nisi muzika. Oh, që mërë hordët ku janë? O bro, qonë ky mision, vesh pak shqipe. Vesh pak se për cilin qenë e ka fjallë më ku shkaj mërë? Vetëm pak shqipe t'ja prishe që qëta për mos me ba alarmi. Se mundë shqipe këtu me ba alarmi e dini ju fort mirë. E me bo me ba alarmi që qëto. Ku, ku? Krejt zombit që qëto i kije. Kështu që inshallah s'ka mo. A, nashta është, aha, paska që atje. Okej. Edhe mo, edhe që atje, okej. Edhe qëta edhe mos besoj që ka. Okej. Pastaj marrë mi ata, amo tash ta njek me qatë njeri, no bro. Sa i njeri keq aty nalt njerë, po tani nuk e di ku shkoj. Ah, qe ai burri, qe qe. E posh. U. Pasha zotin e posh. Qe, ku ku, ka shifne, shifne, shifne atje. Ah, u pas kanë dash me ly po shipe une. Amo nuk bën me bo zon këtu. Ku shkaj, mër? Down! Ah, okay. Qe shipe? Ah, majmun. Guess you won't be turning in any more human ears as bounties, will ya? Ah. Okej, tash mujna shipe na mu kthy te motorri. Okay, now we just gotta head back to Okej. Ma në fund shqipët e mija, tash po kthejna këto, okej. U kanë do shqipe na vetëm qashtu, mos me na po hordet e me njek qaton. Unë e qaton s'disha ku është e shqipe, lypa ne, lyp, këne nuk e disha. Okej. Deacon, good to see you. Ajde t'ja, jo, po më shqipet. Here's his knife. Thank God. When Joe Haslam found out he came back, he was terrified. I am so relieved. Yeah, okay. See you, Ricky. Okej. Mirë. Ha. Me thonë, e krytëm shqipe këton, tash na dul pjesa tjetër, me shku. Aha. Find a healthy dog. Aha. Me shku për te Boozeri, shqipe tash po thot. Okej, mision tjetër s'kena. Kena me shku te Boozeri. Hey, Deacon. Aj, Buzz, ku... how you doing? Po, ku pas ka shku mër vllaj, s'po kuptoj. Po më thot, mos më tham duket me ja gjet një qen. I'm here if you need me, man. Boozerit për me shtin qef, shqipe sa im duket nuk kanë qef hiq. Ku i shkreti, ama shumë më të e ka. Nuk e di shqipe qa ka Boozeri, pasha zotin. Prej se ju ka asi kraje, kjo të bon qështu. A din? Se ma erë të konë shumë happy. What the hell? E motorre? Motorre? Ma mirë është me dek edhe unë, bilem qetë piq aty. Se... Shpak mos muj me bë festra jo. Okej. Të vdes shqipe, tasha mos po më qetë pi qëtu. A më qetë pi te kempja, se di. Ashta pi te kempi më qetë. Se s'ka pas autosave kërka. Okej. Okej, kena ardhe, qka me lyp tash këtu? Okej, kena me lyp diçka. Më duket Boozer... Camp full of squatters. You're the assholes who tried to ambush me. Okej, Could make something out of this. ta bojna craft. It's gotta be around here somewhere. Që tu dikun ndoshta është po thot. Po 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 çka se s'jam të kuptu çajna çajna të kërku. Find a healthy dog. Gjenje po thot një I can hear him. It's gotta be close. There he is. A peshe që që tu ku ka More bounties. A që qeni A A Ku ka Qe O zot qeni Klish ku ka Hello. Klish i vogël How's it going, pal? Come here. Hey, buddy. E qëton, e qëton me ja qu buzerit për mu gëzu, ja, din se në, buddy. më po i dojke shumë qentë. Hello. All right, come here. Come here. Oh, okay, okay, okay. Sa i mirë. All right, all right, all right. Fine. Qaj zombi dojke me ongër, Have para your me në way. ta kish kap aj zombi, qka i kish bon kuku. Okay. Që ton ky leke edhe aj dojke me ongër. T'ja qojna buzerit në tash këto. Që? Ky të fjeti shkreti. Hey, Huh? What? wake up, Oh. you lazy bastard. What's going on, man? What the hell's this? Qka në kësen? Se ka po, alo. Shit. po. Hey. Hey, how you doing, little guy? Hey, oh, easy, easy. Hey, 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 hold on. Hold on, huh? Where'd you come from? Don't look at me. Yeah, yeah, yeah. Hey, hey, you look a little thirsty. Let's get you some water. How's that sound? Hmm. Ky dika në Shqipe shumë po bën për këtë buzirin, valla, që shenë të e po dhe ju. Ja nisi burë me ra apet, hajde ajri këft. Hajde ajri këft. Deke, you there? I need you to meet me. Huh, Skizo. I'm here, Skizzo. What do you want? Hajde. Busy. Look, I know you're trying to help the camp, and I'm trying to help you help the camp. Meet me at the back of the lodge. Skizzo out. Okej, Skizo po Damn dën it, mu taku. Skizzo, this better be good. Ha, Skizo po dën mu taku, a? Okej. Uh, aha, okej. Atë nalt, ta shem shqipe qa kon mene ky. Qka po dën ky? Po është mërë? Jo këne s'ku ka. A, mos on këne mbrapa. Okej. Ka bon All ky right, naj I'm plan here. keq. What do you want? Këti nuk i zinjet bes. Come on, in here. Skizzo, what's going on? Well, if you go inside, I'll show you. I mrena dhe të tregoj po thë se shka. O, që ti s'jam ti besu shqipe që ti june. Ky diçka ka me bon. Hey, I've been thinking about your idea. You know the one where you want to seal the cave north of the camp to cut down on the hordes passing through our farm area? Okay. Problem is, Mike hasn't been able to find any det cord for this, has he? No. But I know where you can get some. Right here. No. I know what you're thinking. I get it. No, that's in the middle of Ripper territory. Last time I went through there, You got it didn't... meds that saved your boy's No. life. We get the det cord, we blow the cave, poof, goodbye horde. Uh-huh. It was your goddamn idea. Look, they have sealed the goddamn border. They sealed the tunnel. If I go through there, I'm starting a war. I Skizzo. got a plan. Besides, I'm going with you. Keep your ass out of trouble. Just grab as much gear as you can. Hopefully we won't need it, but you never know. And then meet me here. Because there's a trail that goes over Iron Ridge. What? Right What are you there. talking about? Just trust me. Jesus. You in? I'll see you there. Okej, shqipe një plan. Plani shqipe është, a e dini që kena pas me i shpërthy shqipe atë shpellën me tritol. Mirë po tritolin për me lidh edhe për me eksplodu krejtat është na duhet një farë si det cord, si një farë një kabel edhe një detonator që i shpërthen. E ky po thot unë e di ku ka qasi, se normal, pa aton shqipe s'un mund është krejta për një herë me i ndez. E unë e pi thëm ku ka, a më tha me një vend, që aty ma treget e harta. E unë e shqipe kesh shumë i friksum, se i thash me bo mojki, me na marrë vesh që kena shku që atje, sa atje kitë vend ish me ripera, shqipe masi që prejo, në ish territori tyne, ta mon që atje ish. Oke, qëtu me shku mu taku, ku knena pos na me shku. Of, of, shqipet e mia boni gati se s'ko ka mirë puna. Shqipe, S'ko ka mirë puna. Unë e pjo thom që sa mirë puna. Para se me shku vesh të mush na pluma shqipe se një mene po më thot. Deacon, good to see you. Një mene po më thot shqipe është problem. Good choice. Okay. Now that's Okay. an upgrade. Okay. Kisha thonë shqipe me ik snajpën për njëherë se më duket mos mundet me pas nej horde. Rasisht. Mos ka nej horde, vesh pak. I got all kinds of stuff. Okej, mirë Okay është. then. Ta mushi edhe benzin edhe ikum shqipe, okej? Shkojna që atje, takuna me ton, ta shë se çfarë plani ka. stock today. Buzz, how's a camper's life? Ajde. See you around. Një mene shqipe po më thot se që atje kena me pas problem, për shkak se ky skizo çfarë plani na ka dhonë, këtë planet i ka pas mut. A din të këshia. He. Inshallah, hajr. Okej. Skizzo, I'm ready. Coming? Remember where we're meeting. West of Malacca Lake. Yeah, I'll be there. Addie, you there? Yeah, Deacon, what's up? I got Boozer the dog, and it worked, just like you said. Well, I'm glad. You know, you're a good friend. It's like that. A e di pas ka thonë këti me ja marrë qenin Boozerit shqipe? Që ato unë ja pas na marrë pastaj. This is Lost Lake. You out there? Hey, Ricky. I've been looking for you. Finally got power back on to most of the camp, including my cabin. Great. Hey, I'm I even found an old water heater that works. Guess I'm gonna get my hot shower, yeah? Great, great. Hey, where are you? Look, Skizzo and I, we're gonna get the det cord for those explosives. We're gonna seal the caves, remember? Yeah, but where? The only place around here with det cord is... Ricky, hey, you're cutting out. I can't hear you. I'll talk to you. Okej, më thirrë shqipe Ricky, më tha po bën ta shërruj makinë sa aja po dën mu la me ujë të nxehtë pi bojlerit tani këni e më tha ku je ti, thash jem të shku me marr çat detonatorin, çat det kordën atë çka ke çaja për me shpërthuj aty. Hey, what are you doing? What we're gonna do is go in through their goddamn back door. On foot? You never told me we were going on foot. Remember what happened the last time you took your noisy ass bike in there? Good point. Okej, në kom po shkojna se motorat bëjnë zonë. They'll never even see us. Në kom kinë se mos me na pa. Okej. So, Iron Mike said that he sent you to parley with Carlos? Wait, the old man told you that? A, Yeah, piqene? Yeah, sure. Okay. I guess there's no harm in you being in the know, seeing as how you and your bro are part of the camp now. Oh, it must have gone well, seeing as how we're just going in through what? What'd you call it? Their goddamn back door? The meet and greet? Oh, yeah, it went swell. Like trying to negotiate with a barrel of monkeys all whacked out on PCP. But you know what? Long as we don't get caught tonight, the old man's treaty might just hold after all. Even though Boozer and I just had a run-in with them at Rogue Camp. Hey, Carlos said that was a mistake. Some rogue rippers. Get it? Anyway, he said it wouldn't happen again. Can you believe him? A bën me ditë vesh ku jam, okej. What the hell do I know? I'm just one of Mike's flunkies. Same as you. Opa. Shit. You hear that? Yeah, wolves. U, ujq. Infected. Ujq Guess we're paska. gonna find out. How'd you get through Oh. before? There used to be an old wooden ladder left by miners or spelunkers or some shit. Come on. Over here. Boost me up. Ka ke shku ti herën tjetër, po thot, që që ne jem Ready? konë të shkalla, më tash s'ko Yeah. kanë. Go. Do me thonë, për i pi unë e këto nalt. E aj qysh ma... Got it. Look around down there. See if that ladder's there somewhere. Këshyrë po thot mos hash Naj shkolla, naj We sen. gotta be in and out of Ripper territory before it gets light. Yeah? Tell me something I don't know. Okej. S'ka më Clear the wolves. Oh! I got him. Kuku. Come on, come on, come on. është pak t'ja i ke There we go. Okay, here we go. Vetëm pak se Duket i kam edhe disa skill pointa Pa hop Vesh tasha i kam krejta. Okej, këtu po. Okej, edhe qëtu vetëm na ka njet Qëto. Okej. Okej. That's the last of them. Skizo So, Esme Skizzo, where the hell are you? Me qitë shkallët. Hold on, hold on, I got it. Me qitë shkallët ma shpejt Mo qërë Se bon vjen në ujk. Po me nej merdhën e ma Mos po vina la. Ah, vesh unë jem të bo punën. Që beko i pa shkallët të qalype që atje nalt, a bën me dit ti. Pinaltit këtë orë, mos ke të bo, të e bo urinën. Got it. Okay. Found a map in Mike's papers, showing some of these old Forest Service trails. I'm sure Iron Mike loves you rifling through his shit. What the old man doesn't know won't hurt him. Sure. Anyways, you can see the trail's in bad shape. It was marked on the map as closed. Opa. U kena ardhë më kështu. O bro, u kena ardhë duket të veni aty në o kuku. O ti skiza. Kena ardhë shqipe të vendi ripi. O, qy atje poshtë. O, Yeah, a Ripper bonfire. You ever seen one o. before? No. They call it a gathering. Heard they do all Shifi kind ku of po messed up bojnë, kanë atë rituale. Let's go around. I don't want any part of that. Hell with that, I want to see it. What? You got a death wish? Not anymore. Look, I want to see for myself what these assholes go through, rest in peace, get low, all that shit. Okay, but you stick with me. We get separated, we're in deep shit. Following you. Dhe me thonë Shqipe nuk bën mu afru ka ata. Wait, Se vesh po dojna mi këshy qka po bëjnë. Atin kena ardhë mi këshy Shqipe qka po bëjnë. What the fuck? Cutting themselves. Had a guy who went to one of their rituals or whatever the fuck. He said that the Rippers are jacked up on some PCP or something. They don't feel the pain. Well, let's go around. That's what I was thinking. Janë to e prej Shqipe vetin këta, atin? You ever seen anything like that before? No, not like that. Me either. That's why we gotta keep our heads down. We get caught out here, there ain't enough bullets to take them down. I hear ya. Okej, nuk bën Shqipe me na po ata iq. Na jena të shku me i vjell që ata detonator për ata për tritolin, vesh për që ato kena ardhë. Se ka që kjo rruga kishte, kjo është rrugë kryesore, po kinë se këta e kanë bo për veti këtu, adhe, në këtë vendin. Ah, kështu mërë, ku e pas kanë furri, kanë varë. Jesus. Get down, get down, shit! We got to get off the road. Yeah. Come on. Ka. Way cross country. Veç me bo me na po Shqipe që ta krejt, shumë ko këtu. It's me. Këta Shqipe riperat janë edhe këta të rrezikshëm se këta me arma janë, edhe edhe me bo me torë si You're sure shumë. this is the right way? Yeah. Why? I used to ride through here back in the day. What? My old lady used to work out here. There was a research lab east of Iron Butte Lodge. Anyway, I'd ride out here. I swear the transportation complex is back that way. Let's just keep going. You'll see. It's this way. Okej, që ne është po thot. E, ky i tha gruaja jeme ka punu qëtu Shqipe me një fabrik. E, Sara kish punu që qëtu afër, tha. Ka që ky vendi. Ka çfarë mali bukur. Shpe thonë, jo i bukur, po ti qysh interesant për çfarë loj pa sha Allahin e. A janë horde qata? Ajo Lula. Më dokën si horde. Fuck is that? Qa është aj sen, po Rippers, thot. they use air horns to attract freaks. Come on. Qa... Qa janë të bo mërë atje? A, e kanë lidh njerin tha për mishtim me ardh zombit. Se këta shipe kinë se... Dojnë mu bo si zombit. A, What the fuck? Që mërë sa gjëna, pasha zotin, o bro. Oh. God damn it. Pi, pi thirrin zombit. Okay. No, no, leave him! Leave him! We are not here to start a Give war. me a second. Give me a second. Oh, Jesus. Somebody! Someone, please! Come on. Please! Come on, we gotta go. No, no, no. We're not leaving her to the freaks. What? No. This is. Here's a we are not leaving This her. is not what. Dhe me thonë shipe, që ata ripera që janë të bo me qëtë gruan që e kanë lidhë është, ja kanë prej komën veç sa për me qitë gjak. Edhe pastaj kanë bërtit ata kinë se zombit kur ta nin, vinë këtë vajzën edhe e hajnë e masakrojnë. E ky Dikoni u nervozu po thot jo, s'du me jalon me ongër. E ky pi thot s'ki zojt se s'kemi s'kemi vakt tik se po na hajnë edhe neve. We are here. Bro, ec më pështoje se gjëna. Shit. Yeah, okay. Okay. Shpëtoje më më shpejt. Ma shp... Okay. I got her. I got her. Mos bërti, mos bërtit, mos bërtit, oj budallic. Ja, pas kam prej komët be, rap qymë, Her ah. legs are broken. Ja kanë prej çdo asht në kom, kesun mundet me ecë. She ain't going anywhere, bro. Oh. O, gjëna, e, pasha We gotta get a zote. move on. Just do it. Oh. Oh, Hey, gjëna, sweetheart, e. sweetheart. It's gonna be okay. It's gonna be okay. It's fine. It's okay. It's okay. Shh. Shh. It's gonna be okay. It's gonna Dhe me thonë, Shqipe shumë ju dhejmë të dikonit. Kjo Shqipe nuk mundet me ecë. Që i bjen në apelojna që të mirë, po ky pe mbyt dikoni. Pse? Ka njerë Shqipe ju, e kom thonë me një video, ka njerë dikon, ne, se kjo nuk ndodh një trale rastësisht, ama ma mirë është me myt, se sa me lon me vujt, sa din sa keq një njeri kur tosh të vujt, edhe i dhem. Për shembull që si kjo kom të thuj, mas nuk ka mjek, as doktor afër, kjo a din qysh vdes. Tu një dhim It's okay, sweetheart. Kështu që ma mirë është me myt Ja lehtësën, bile Se sa me ungra ata, pa din që i bëjnë zombit, ke Të me rrohet Ah, që ta riperat bën nënën, We gotta ah come back this way. Ah, që i kanë bën kom, e Ah, që ta riperat, pasha zotin S'janë normal. U nervozu shumë shipe ky dikoni, po s'ka faj ky, qa me bon Yeah, I'm tash. fine. You did the right thing, you know. Just drop it, Skizzo. We've all Okay. had to do. Drop it. Okej, shipe atër s'kena qa me bon, na po vazhdojna me këtë skizën edhe Ta këshyemi apo mujna me gjithë që atëfar Net kordina që sho thjerë Sa s'ja ka nis mu bo ditë, se më duket natën shipe ata janë të fjetë Disa prej ty në pire pirave, edhe na e kena ma letë Se ditën ata ketë janë qutë, atin edhe Ka njerë shipe është ma mirë natën me bon të sene Jesus, what now? Oh. Ah, it's a fucking horde. No, that ain't no horde. What the fuck is it? Rippers. Let's go. Let's go. Ky shipe me nej se janë zombi, a dina si horde që po që pishojmë na ka herë. Ama jo, këta janë qata ripera, këta janë njerëz sikur na. Ama në vesh të prejmë, e këta bëjnë me qësi skena kinë se mu duk si ata. Qa që të pasionun, të fiksu mas zombeve, qa që budall këta o bro. They're batshit fucking crazy. You ever seen their leader? Që aton këta du të mi shkatru krejt. He looks crazier than any of them. Got scars all over his back, arms, legs. And that's what I keep telling Mike. You can't have a treaty with crazy people. I told you, Skizzo, I'm not going against Iron Mike. Që e mërë ma shumë? Come on. There's gotta be another way in. Okay. Hey, hold up. Let's take a look around. What are you talking about? Well, we have Opa. no idea what's in there, so let's Jo, jo, look këtejna around. jo. See if we can scavenge anything. Yeah, okay, sure. Why not? Take a look around and see if you can find anything. A këshë mirë mos ka naj sen, ok, shtu pas ka kont benzinit, s'na duhet. A sha kam këtu naj sen. O, që na duhet për kësi? Beer bottle. A këshë mirë mos po mujna Yeah. me marrë naj, uh, naj loot. Ish be shishe, a unë shishe që kja? Jo. What do you think? Try this door? Locked. E mbyllt. Pa çfarë shkelmi pas këtë double beer. Oh. Oh, Wait, wait, okay. wait, slow down. You don't know what's in there. Okay. Bravo të koft. This time of night, should be clear. Don't worry. Au, sa më ka tut. Ku, ku? I never saw it. It was on me so fast. Sa më ka tut. Te vesh ta shumë mos ka naj sen shqipe qëto. Me bo loot. Yeah, that can happen. Yeah, I guess. Hey, Deke. I owe you. Here, help me. We can get in through here. Oh, I don't know, man. Come on. Fine. O, e thot mi ka shtin edhe mu pasha zotin. Are we still going in there? Apo ina po We got thot a aty choice. ja? Ah, s'kemi rrugë tjetër, ky po thot pa tjetër You shqipe. ready? Pull! You get under, I'll hold it. No, you go. I got it. Go, go, go. Hey, hold it for me. Ah, shit. Ah, Damn it. Yeah, it's jammed. Pull. Yeah, it's jammed. Okay. No, that's all right. All right, go around. I'll find a way to open the side door from in here. Deke? Deke! Deke! Oh, shit. oh my god, sa shumë pas ka bërë. Oh, How about that? How about this? au, sa shumë pas ka. Ku, ku për mu? A ka mo mërë? Edhe një. Unë be edhe një. Okej. We got locked inside a warehouse with a bunch of pissed off newts. What do you think's going on? Okej, oh my god, sa shumë ka pas. Ama apet që për këta të vajt nuk janë të këshi. Kishin kona Here, ta here, tjerë. door's unlocked. Jesus. You okay? Yeah, just a little newt, right? Come on. Yeah, let's just find the dead cords. What do you think? Foreman's office is up there. That's where they'd keep it. Oh, great. How are we gonna get up there? Ah, come on. I'll give you a boost. Wait, wait, you just want me to go first in case there's something up there. Oh, you got me. Now, come on. Yeah, okay. Ky po tutet vetë me shku se kitë se Alright, mos you ready? kona i zombi, shumë po tutet ky. Up. Okay, up. Oh my god. Okay, I'm up. Give me a sec. Find something I can use to climb up. God damn it! Here, watch your head. Okej. Pa, e po, që të thikën shqipe problem, kish na pas. Got it. A i gjejta, a, inshallah ka This has qëtu. gotta be it. Oh, më duket qëtu shqipe. Ah, ah, po, s'ka Bingo. Ah, a po, s'ka Here, hold this open while I grab it. Why don't I just grab it while you still don't trust me? Okej, po, Matter of s'ka fact, I do. Come on, let's get the hell out of here. A vesh një, vesh një e mura, po pse s'pe marrësh dy be bro? Për çdo rast, të në të rrugë vesh për një... I just want to say thank you Nah, nah, man. for coming out here with me, for helping out. Jesus, just No, I mean it. I mean, we weren't exactly welcome at Lost Lake. just drop it, okay? Faleminderit, po thot që keni pranuar te ky kempi. Pa, pet unë s'kam besim për që të skizës, shqipe, nuk kam All right, besim. Skizzo, once we get back to camp, why don't you let... Oh, What are you doing? ah, ej, Sorry, brother. It was the only way. Ua! Ua! Sa thash o bro nuk i besoj pasha Allahun. Këthen... Oh! Kloshari! A ju thash, pasha që Allah nuk e kum dit. Nuk e kum dit fix në qëtë moment që ka ndodh. Vetëm sa thash shqipe para se me hop derën, a më vrejtet që thash, okej, ky më thën faleminderit, pa pet diçka s'po kam besim ta. Që më më tradhtoj më ka pren bez. Që që ky shqipe është Carlosi. Që ky lideri i riperave. Oh, më pas kanë lidh, më kanë You know who I am? A e din kush jam? Po, po, ti e muti No. këtyne. I thought rivers don't have names. Oh, kuku për mu. We are on the path. My followers. My followers have all given up their names. Except for me. For now. Uh-huh. Carlos. Kuku, oh. Oh, po do me më shkrim, mos. E njofti? Jesse? A e njo... Jesse, what the fuck? Jesse ku ka që ky, a? A pa a pe nje I ky? kept my name. And I kept my memories. Of how you and Boozer and Jersey Jim held me down. While Jack took a torch to my back. Jesse, that was a long time ago. We didn't really... Oh! Oh, yeah. I remember screaming, it's okay. I also remember something else I learned that day. Something important. Everything about you. Everything that makes you who you are. Oh, it can be burned away. Until nothing remains but your name. That's what the freaks are, you know. I learned that too. That's why we need to be just like them. Okay. If we're gonna do this, you're gonna talk me to death. We are gonna do this. Deacon St. John. We're not gonna do this alone, no, are we? No, you! We're not gonna do this without Boozer, are we? We gotta finish this together, the three of us. Oh, yeah. One down. And what? About a dozen to go. Maybe more. What are the odds? The three of us? You, me, Boozer, still alive. Brought together here at the end of the world. The fuck have you done to Boozer? Oh. He's not here yet. But he will be. Soon enough. Ah, fa... Nonën ati shqipe. Ah, Liza! O, është Liza që kjo mërë? Liza! Qa të bo mërë kjo këtu? Oh, I saw them bring you in. Bro! No. That's not my name. Qa të bo mërë kjo këtu? I'm on What? the path. I don't have a name anymore. None of us do. Everyone I ever cared about is dead. Lisa. Listen to me. Do you know why we want to be like them? Like the freaks? No. Ha? Qashtu, qashtu, faleminderit, faleminderit. Faleminderit Liza, ma e mira, It's because Liza. they don't remember what they've lost. Who they've lost. Okej. Çka muj tash i une me kuptu është Liza pse po s'ka në grupin e këtyne është për shkak se kinse po do mu bo si ata zombit, pse? Se po thot ata s'kan dhimbje, kinse kësaj që i ka vdek këtë familja shqipe që ja kanë myt. E kjo ka shumë dhimbje e ka orë këtu kinse për me harru. Qatë shumë ka pas dhimbje, amo që apet më shpëtoj mu, që unë e kum shpëtu këto atër, s'po ma harron të mirën kjo dhe pse? Ku, ku, bro? Që ku ma gjujti edhe thikën? Oh, Liza, thank you ta zemër. Ah, ku ku skizo s'ka kom i bon. Skizo është bespremi rebeli ma i keq në botë. Rojo mër bas kur të të nëzonë. Ku ku shqipe? Ik po thot pi tempullit të ripirave. Ku ku s'pas na sen me vete, vesh një thik. Lisa. Lisa. She's gone. The scars cut deep. Çka po bojnë kanë me këta këto ripirat? Ah. They leave you with one line. Lose yourself. The Exodus, that is the one. Oh, give me a chance. Find the path. Okej, a moj pi qëtu me dal? Jo. Yeah. A, pasha zotin, kene me pagu, që mërë qa pi bëjnë njerëzve? Qyre më re. A, që me ku i kanë varë, ku, ku. Qka të bo mërë kjo qëtë? A, që mërë zombi koka? E pos kanë... We carve it to set you free. Qa është ta? Ha, u shqipe qa më ka ndodh, ku, ku, bre, se kum prit, ha? Jo, e kum prit, e kum prit, shqipe piskizës e kum prit, ama se kum prit, bash që shto. Ku, ku, mos t'i shkon Liza shqipe, ky dikoni i shpërshëndet me jetën. Ka Liza i na ka shpëtu. Oj, Liza shumë faleminderit, ha. Bonfire. Where the hell's the bonfire? Find the bonfire, gjej po thot atë atë vendin ku është me flok. Be, It's a bonfire. It can't be hard to miss. është një bonfire. Ka, qa ko kanë të bo mër vlla këta kështë, a që ku ko ka bonfire? It's moving. Are you one mind? We are one mind. Okej, vesh pak. Ka me shku mër. Ta përdori qëtë gurin, ka pak mi. There it is. Now where's my shit? O, vesh deri sa ta marr armët e mia, shqipe. Vesh deri sa ta marr armët edhe ja tregojnë e këtyne. Vesh pak, vesh pak se duhet ta që ti mi thonë me shku që atje. A rock. What? Ti mi thonë me shku që atje. Ma shpejt, ma shpejt. Must see. Feels wrong. Must see. This is it. It's gotta be it. Something's up. Ah, shqyqyr. Ah. Që kapuqin tem? Që kapuqin tem? I'll take that. Oh, qa mi kanë bo dorës. Oh. A mo më do Got a shqipe? question for you. What's the deal? Huh? You just drag people in here, fuck with them, steal their shit, and then what? Take it all and throw it in the bonfire out there? Is that the idea? Jesus Christ. Oh, hello. Yeah. Got another question for you. Where's my cut? What? My cut, my leather jacket, my fucking leather jacket. Who took it? Don't know. Okay. Wait, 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 he just left. He just took it and left not long ago. Join us, brother. All right. What have we got? Okej. Ta shqipe une, tash unë shqipe jem të kërkue ata e, këtë farë gjaketën se ku ma kanë lonë shqipe këta. Duhet me shku me gjithë gjaketën. Sa atë gjaketën shqipe e kam kujtim. E kym duket se mundet pa qatë gjaketën. O, s'pas na pluma në kallash. Ta asnjoni se. Okej, që nej koka. Që më konë të vjellaj, që të bomër? Më son që të a. Hey, Që ku ma ka vesh ky gjaketën, e? do me a favor. Take that shit off. We will cut away your soul. Thanks. Get low, asshole. Mirë ja bone, mirë ja bone. E një unën këtyne, o, skizo, skizo. O, shqipat e mija, sens jam t'i bon këtyne që kom i bon skizos. Skizo, me kur gjo s'ja fali skizos. Me kur gjo, me më thonë që edhe o, gjithë shka t'jap, jo, s'ko shans. Aj, shqipet e mija, me shpeka mujt ta pishinej me dal? Nope. Okej. I am one mind. Let's go. Oh, shka, shka shpëtoj e Lizën, po thot. Oh, Lizën e pos kanë kop ata, lëshaje Lizën. Lëshaje Lizën. Mos ga bë me prek Lizën, okej? Se Liza. Will never be found. No. Fucking no, motherfucker! Lisa, Lisa, listen to me. Okay, they know you freed me. It's not safe here, so come with me. Come on. Fine, don't come with me, but you can't stay here. You have to run because they will kill you. Do you understand me? Yeah. Go! Ah. All right, listen. Run as fast as you can. Stay off the roads. Keep moving no matter what. Go. Okej, se ky shqipe i tha Lizës hajde me mu, se këta ata, ata kanë me të myt, se e din që më ke shpëtu mu. E kje po thot jo, se po tutët se me orë të kempi, nashta ata e mysin të kempit, ku ta shojnë këto me vija, plus e shtin pun. E ky i tha oni, pro mase s'po vish me mu, ik pro pi këtu, bile ik se të mysin këta, edhe aja iki. Ave sa dhimshet be shqipët e mia. U, që këtë senet e mia ku kukën. One mind. Oh. Krejt senat e mija. Uhu! A, tash ja u koj nonën. Tash vaj halli që do t'ju gjej juve ore ripera. O ripera bibera. Tash, s'ka që tu të më në pi juve. Vesh pak, vesh pak. Okay, here we go. Vesh pak. Tash ju të regoj në juve. Të qa është puna. Ajde Boozer, tash. you there? Boozer, Vesh pak. if Okay. you can hear me. Look, it's Skizzo. He sold me out. The Rippers. Boozer, they're coming. Warn Iron Mike. Oh. Janë të shku të Iron Mike, jo i shipe këta riperat. E thira buzerin une. Jo, vesh pak, ka ke rruga mërë. E thira buzerin shipe dhe i thash që tërgëj Iron Mike-it se riperat janë të orë të ju. A i thojshëm për shipe unë Iron Mike-it, i thojshëm se që ky skizo ko me na qitë të lashe. E apet ky Iron Mike-i ko mi besu skizës. Ko me thonë jo, o pasha zotin. Okej, dhe me thonë du të më këthujt na tash të motorë shipe. As një riper s'besoj që është rrugës për shkak se kuku sa larg e pas na. Po besoj që nashta nuk shkaj fix dej atje nalt, nashta Shpak, ku janë be qata koktela be bra, s'ka koktela këtu a. Që janë do koktela që mujsh mi pi. O, qy zombi? Oh, qa ashtu be zombi në gjithë një? A një au shpirtin, o që qeni? Ujku. Qa ashtu, qa ashtu, myt një riperat. Myt një riperat se I gotta qa... find that trail. A, qka më ka bon, shipe? Qka na ka bon skizo, kërkush s'na ka bon, iq. Okej, më rëjëm shipe gati. Bash pe duj me mendu se qka do të thot shipe Ricky, Iron Mike This is it. për skizën që më ka tërthu, qka do të thajnë ata? A do të më beson? Tash ko më konë shumë interesant shipe loja. I should have never let Skizzo talk me into that shit. A, valla Such an skizo. idiot. I should have seen it coming. How the hell did I let Skizzo get the drop on me? E? Nuk u ka ndosh mi besu skizës. They've been freed! Okej. And goddamn Jesse Williamson. What? Carlos. Little that piece of shit. Yeah, kill him! Yeah, I should have done more than burn your tat off, Jesse. Should have slit your goddamn throat. Ka, kon, kanë me sulmu tash, ku mërë mo kjo far motorri jam? Au sa larg e kuku. Po dhe se shumë kemi ecë. Almost there. Kemi ecë, shumë shqipe kemi ecë, atë. Boozer. Lost Lake Camp, come in. Ha, Skizzo's on his way with Rippers. Do you read me? Does anybody read me? Lost Lake. Damn bro, it! kërkush sot të mu përgjigje shqipe. Still there. Kërkush sot të mu përgjigje që pi thirrin telefon. M'duket... Ka, qa më kanë bo, e. Ah, Boozer. Are you there? As buzeri. Lost Lake Camp. Is anyone there? Deacon, Ha, Ricky. Yeah, it's me. Wait, hold on. Qka po mërë? Deacon, Mike sent riders to find you. Ricky, the Rippers are after Boozer. Deke? No, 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 no. Oh, Shoot, it's Deacon. Iron Mike sent us to find you. oh. Keep going! I'll keep them off you. We need to get back to the camp. Don't worry, I got this. We gotta Okay. stop him. Duhet shqipe me shku ma shpejt të kempi. Oh, na kanë sulmu. Ma shpejt shqipe duhet të kempi me shku. No, no, no! Don't stop! Keep going! Oh, be, që na kanë bo, ma shpejt, ma We're shpejt. almost there! More Rippers! I see him. Car trap! They're trying to block the road. Go around it! Don't stop! You got that? Lumsden. I ka tjese po t'jau. We're nearly there. You guys ride to the east gate. You got that? The main bridge. Oh, I'm gonna që- split off here. I'm gonna go in on Qymër? the footbridge across the marsh. Ku You see ka- Boozer, you tell him the Rippers are there for him. You got Ku it? ka, ku ka të dje kempi? Good luck, Deke! You too. And if you see Skizzo, you kill that son of a bitch. Oh, ku ka të dje kempi? Oh, masakër, ej. Shqipe, këshyrë në mërë. Pa sharëp të kempin të na djeg. Gillo! No more Hey, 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 no, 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 no. Hey, shh, shh. Please! It's okay, I'm not gonna hurt you. Come on, Okay. come on. Hey, no, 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 it's fine, it's fine. It ain't deep. You're gonna be okay. You're gonna be okay. Now listen, listen, look at me, look at me. I'm looking for Boozer and Skizzo. Do you know them? Do you know where they are? I don't know. I don't know. I mean, everything had just happened so fast. They were everywhere. The Rippers. They were all over the camp, and they were torturing us. Yeah. They took me. They took Jan and Eric and Blake. Hey, listen, what's your name? Nicole. Nicole, do you know how to use a gun? Yeah. Good. Yeah. Okay. You see that tower up there? I want you to go up there. I want you to lay down. If any rippers come through here, you blow their goddamn heads off. I'm gonna go find your friends. Okay? Go. Ja dha shipe armën edhe i tha qushka të që e kulla atje naltë edhe çdo riper që e she myte. Oh, ej. We are one mind. Au, që na kanë bon shipe edhe u ka... I am not letting these assholes kill any more of my people. You shot me. Rest in peace. Ma shpejt, ma shpejt. Not now, not now. That did it. We are together. Oh, deki. Nuk u dash me lon me myt, be pas e dita, o bro. Ai. U dash me myt direkt, o bro, po nuk e dita. Burn away your name. O, no, no, qa ishit kon. Assholes kill any more of my people. Rest in peace. U, qa ishit kon, bër, sa të këshibe ishit kon. Okej, sa ti mrena, du të me një me qitë fokusin, okej. E kuptova. Got it. Thank you. Okej. Quiet. No time for that now. You guys know Nicole, right? All right, listen to me. Head west to the footbridge. She's up in the watchtower. Go there, you help her. No, I don't want any more rippers coming in through the marsh. You got it? You're a godsend. I was praying so hard. Good. Then go. Go! All right, Nicole. I Okay. did my part. Now you do yours. Tash duhet më sh... Oh, që më këtë ve... Oh, e pas kanë djeg më këtë vendin. You will burn. Aj, aj, aj. Torch him. Boozer. Ricky. Shano. Burn him down. Thought I lost you. Ricky, where's Boozer? Where's Skizzo? I don't know what's going on. I saw Skizzo with Boozer. Where, Ricky? Hunt him. Deke, Rippers, they're breaking into the infirmary. Damn it. Hold on, I'm heading there now. Whoa. Wait for me. Deacon? Ta ko shano. Ma shpejt, Oh, më... damn it, Ricky. There it is. Oh, Don't. mos! Let her Mo! go. Please, don't. You're all lost. Lost. No, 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 no. Mo, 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 mo. Put your weapons down. Cease fire. It's over. It's a ceasefire. You can put your weapons. It's over. I thought you were gonna stay inside. I heard someone yelling. I just couldn't let him die. Wait, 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 wait. Hold up, hold up. What the hell was that? It's over. Yeah, Iron Mike negotiated a ceasefire. Wait, what? What the hell is going on? Let's go find out. You okay? Come on. I'm sorry about everything. Oh God, me too. Qysh po shihet tu nal lufta? This is all just a big misunderstanding. They only want... attacked my camp. Murdered my people. You call that a misunderstanding? You broke our treaty. You come onto our land. You steal our had a deal supplies. to sh- You attack You and you kill lying my son of a people. bitch! Mike, listen to me! I made a deal! Hey, whoa, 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 whoa! Ah, weapons get down, low, weapons brother. down! Get low, hold. All right, Skizzo, I'd like to hear about that deal. God damn it, just wait! Why don't you tell him? Tell him how you sold us out to them. What the hell do you want me to Oh, do? friggin' goddamn it, Skizzo. Why don't you tell him or I'm gonna cut your throat. Okay. Okay! Ah. E, e kopa shqipe unë e pi përmasit me t'keq edhe i thash Tregoj Iron Mike qysh na ke tradhtu Qysh na ke prejnë bes Që na ke shit të reperat I made Ose- a deal with Carlos. Okay? Marrveshje kum bo me Mike. Carlosin But it wasn't. It wasn't to sell out the camp. I swear. It was just them. The two of them. Him and Boozer. That's all that he wants. Just them. Yeah. Ah, Po thot s'kum dasht une me, me, me shit këtë kempin të ky Po vetëm Boozerin edhe Dikonin Mu edhe këtë vllovin tem Vesh neve dyve për me na nxon këta ripera How's that deal working out for you? I did it to save the camp, Mike. I did it to fix shit, to restore the treaty he broke. Mike, Deke. It's good to see you breathing. But let him go. Qka lëshoje po thot Deke. Qysh më lëshoje po ti Plaki thift Qka më kështu, qka më ky kështu Na ka prejnë bes edhe Okay. Okay, so. Is what he says true? About you making a deal? Only lost tell lies. Yeah, it's true. Okay. So we give you Deacon, William, Biker Boats, whatever the fuck you want to call them. But you leave Lost Lake alone. You will rest in peace. You have my word. And that's something, isn't it? Your word. Grand fucking poobah of the R.I.P. Hey, hey, we come here under a flag of truce. Truce my ass! This is my camp. My people. You don't come here with some blood-stained flag of truce and demand shit! Not from me! Now, I don't care what you think these boys have done. I don't care why you want them. All I know is you're not getting them. We had a deal. No, this is the deal, Carlos. And it's the only one you're getting. Now you take your people and you get the hell out of Lost Lake. Hell out of here. Or we all die together. Right here. Right now. Our treaty stands. Always has. From where I'm standing. You son of a bitch! Boozer! All right. Escort them out of my fucking camp. Hey, we ain't through. Carlos. Get low, brother. Deke, stand aside. Stand aside! Mike, look, I just want to say, O, shqyqyr O, shqyqyr, o, o, qyqyr O, qyre O, o lirova Fuck that, we'll take care. O, Get off him! Qka bën për to, s'është për mu I keep trying to tell you boys something. And you won't listen. Qka ka për ky kështu për mut This is not how we do things around here. We do not barter with lives, and we do not murder people in cold blood. Get him out of here. get off me. We're gonna give him a fair trial, like civilized people. And he's gonna get what's coming to him. Not sorry, Mike. I'm not. God damn it, I tried. I tried to save his camp. The Rippers won't stop. Carlos is not gonna stop. You hear me? They won't stop! You know who that was? Jesse. Yeah, I guess being a cult leader at the end of the world wasn't enough to keep him busy. He was after some payback as well. That motherfucking son of a bitch. hmm Yeah. I'm guessing he's known about us for quite some time. That night at Crazy Willie's, that wasn't some random river attack. And Skizzy was gonna sell us out to him? Where'd they take him? I'm gonna find him and break his fucking Oh, neck. Hold up, leave Schizo for right now. Get your gear together. Some Molotovs, all the ammunition you can carry. Wait, what are you thinking? And I already know it's a bad yeah, it's a bad idea. idea, but we're gonna do it anyway. I need to go and get the explosives from the lodge and the that cord from Schizo's cabin. Meet me at the bridge. I'll explain on the way. Hey, you good with this, brother? Yeah. Oh, yeah. Okej. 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 Deacon, come in. Yeah, Ricky, I'm here. Hey, listen, I don't have time. What the hell happened? I just saw them locking Skizzo up and I. Yeah? Good. Now I don't have time to talk. And Carlos and all the Rippers just rode out after everything they did. Yeah? Okay, great. Talk to Iron Mike about that bullshit. I will, but I need to talk to you. I don't want you doing anything. Look, Ricky, you are talking to me. Face to face, Deke. It's important. It's always important. Ricky, look, I gotta go. Deacon, wait! Sorry, Ricky, we're gonna talk again later, all right? Deacon out. Okej. Ë, po, më thirrë Riki Shqipe edhe më tha ka ikën ata riperat. Dej tash kanë tu na my, çka u bë, çka ndodhi, nuk e di t'ja çka këtu ndodh këtu mrena. Aty Shqipe e vrejtët, ë, Skizo kish bashkëpunu me riperat, me Carlosin. Kinse me na shit neve, mu edhe Buzerin me na dhon të ata, e ata pastaj me na masakru neve. Kinse milon këta të qitë në kem, gjonë që riperave nuk i zinjet besë, ata apet sulmojnë. Edhe e vrejtët aty, Majki apet e qaj ato poshtë për me dënu, skizon, edhe mu apet më përtiti, kinse adin anë e kni. Kështu që Shqipe, shumë ko mu bo loja alo ma interesant pi qiti momentit, tash e tash Buzerit, hajde me mu se e kam një plan takona të ky podrumi që qëtu, pi marrim eksplozivat edhe po shkajmë. Kështu që unë Shqipe po ja u lo me që ka që këtë epizod që 2 orë të inqizu Shqipe kësha thonë bro bëni një like që tonë se ka qenë një, një, një epizod super i madh, super i aksionum. Kështu që Shqipe të mija like, comment, subscribe, ju dua shumë ju zotë dhe shpasoj falem të shëndet gjithmonë të një mirë pafshim të shihemi shumë shpejt në video të radhës që vinë. Bye bye.